Kanali bujqësor që përshkon zonat e banuara në periferi të qytetit, prej vitesh është shndruar në një problem pasdhidhje për banorët. Përmbytet në dimër dhe era e fortë në verë janë vetëm dy nga shqetësimet e tyre për këtë burim sëmundjesh të rrezikshme që kalon në zonën e Shkozetit, Ishkëneldës dhe Porto Romanos. Dorina Andreka, avokate pranë klinikës së ligjit në Universitetin Aleksandër Mesiu Durrës, tregon për Adrianet se këtë problematik e kanë adresuar pranë Bashkisë së Durrësit, ndërsa shprehet se për një pjesë të këtij kanali, konkretisht segmenti përgjat rrugës Azemajdari, autoriteti vendor ka përfshirë në buxhetin në këtij viti hartimin e projektit të zbatimit për abilitimin e tij. Ne jemi kontaktuar nga këta banor prej kohësh dhe nga ana e klinikës së ligjit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu është ndjekur në vazhdimsi. Fillimisht kemi paraqitur kërkesa për informacion pranë Bashkisë Durrës për të parë se ku është situata. Nga ana e tyre fillimisht na është raportuar se për shkak mungesës fondeve bashkia kishte të pamundur që të kryente investime. Vetë banorët për shkak se janë një komunitet goxha aktiv kanë kontaktuar edhe me agjencinë kombëtare të kanalizimeve ujrave në Tiranë, e cila ka garantuar sigurimin e një fondi për rehabilitimin. Kështu që ne kemi shkuar tashmë në bashkim me një kërkesë më konkrete, që bashkia të bëjë projektin për zonën dhe pastaj investimin do të realizohej nga ana e agjencisë në Tiranë. Kështu që momentalisht jemi në këtë fazë. Bashkia ka pranuar nëpërmjet një shkresë zyrtare që ka parashikuar në fondin e vitit 2021 realizimin e projektit. Përfaqësuesja ligjore vë theksin të bashkëpunimi me qendrën Durrësi Aktiv, që aktualisht po zbaton projektin qytetarët, aktorë dhe faktorë në vendimarrje lokale, mbështetur dhe financuar nga Lëviz Albania, me qëllimin kryesor që të adresojë tek pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes së ujrave të ndotur në këto kanale, duke synuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore. Në këtë fazë po hartohet një peticion me firmat e qytetarëve që do të drejtohet Bashkisë së Durrësit, ku do të kërkohet zgjidhja e problematikës. Nga ana tjetër, banorët për shkak se situata është goxha e agravuar, vetëm ne kemi më shumë se një vit e gjysmë që po merrem me këtë problematik, ajo është problematikë që është më shumë se 20 vjeçare, kështu që kam bërë edhe një peticion në bashkëpunim me qendrën Durrësi Aktiv, një qendër rinore e cila në fakt ka ndjekur disa probleme të ngjashme në Durrës dhe ne jemi duke bashkëpunuar ngushtë me ta, ata për pjesën e aktivizmit qytetar dhe të mbështetjes banorëve në terren, ne për ndjekjen nga pikpamja ligjore. Kemi hartuar së bashku një peticion i cili është duke, le të themi, në fazën e grumbullimit të firmave. Besoj se në fazën që janë deri tani, me sa kemi komunikuar me aktivistët e qendrës Durrësi Aktiv, është një fazë shumë të mirë. Ky peticion ka për qëllim që ta vërë Bashkinë Durrës përpara përgjegjësisë, le të themi, tashmë edhe morale, jo vetëm ligjore, për të reaguar dhe për të lëvizur. Është vlen për të përmendur në këtë rast që edhe komisioneri për diskriminimin ka reaguar. Është në fakt një vendim shumë interesant, sepse komisioneri ka konstatuar që mosreagimi i Bashkisë Durrës për vendjen në dispozicion të informacionit përbën diskriminim. Pasi Bashkia e Durrës ka pasur gjithë mundësit për të vërtetuar që këtë zonë dhe zonat tjera periferike të Durrësit nuk është duke i trajtuar në mënyrë të pabarabartë me zonat e tjera, për shkak se siç dihet kjo është një zonë që përgjithsisht përbëhet nga të ardhur, por për bashkinë kjo nuk ka rëndësi sepse ata paguajnë taksa njësoj si qytetarët që ndodhen këtu në qendër të Durrësit. Mungesa e kanalizimeve të ujrave të zeza është një problem i trashëguar me të cilën përballen prej rreth 30 vitesh banorët e zonave të Shkozetit, Ishkonetës dhe Porto Romanos në Durrës.